Referendarii care facem în ghiță, în bașpunimile dertanișăm de comună de zvene. Comună e minie, dar și nu comună vietra în aspectul de bine acțimit pe comună de zvene. Ne vedem care îmi testuăm tăzi de vietoare în bine acțimit. По визита тоа е на што би чекал, практично. Ќе ми баш поним на шум куша. Але си доволно на прав, ме дојде чиј од конкретни зоне да се проекти кои е. Нормално. Derim tadi bingi na kandik mu ne on shum. Po tam već do të gjemë dhe pikat ku do të kemi një bashkëpunim që të ndërsjell në aspektin ekonomi. Mes bizneseve, që zëjnë bizneseve një një Kryetari do të vizitoj spitalin e Prizrenit, ku do të takohet edhe me drejtorin e spitalit për një bashkëpunim. Në të kaluar në kanë ndihmuar në përzja fiksa, edhe të do të vazhdoj bashkëpunimin. Me shkollën e muzikës kemi një bashkëpunim të dërsjell, me shkollën e muzikës bingjerit. Po mendoj që, ashtu si dakordum edhe me kryetarin, të kemi bashkëpunim të tillë me të gjitha shkollat, faktikisht të rinj tan të shkojnë atje, po edhe të rinj nga bingjeri të vinj këtu. Edhe besoj që po njëjtë edhe me bizneset e të zvenit të bingjeri. Ich glaube, ich kann das für meine Delegation auch sagen. Wir freuen uns immer wieder, wenn wir kommen. Welche eine tolle Entwicklung. Die Stadt Prizren, aber auch der Kosovo mittlerweile nimmt. Und wir wollen da gemeinsam unterstützen, zum Beispiel. Zum Beispiel in der Ausbildung, in dem dualen Ausbildungsbereich, kooperieren mit unseren Schulen, kooperieren auch mit dem Krankenhaus. Der Bundesminister Spahn hat ja eine Kooperation mit Kosovo, mit Pristina unterzeichnet. Und da wollen wir jetzt auch als Kommune aufbauen und versuchen, die Möglichkeiten, die sich jetzt bieten, auch zu nutzen und da eine enge Kooperation zu finden.